Fillimisht në mëngjesin e sotëm, pra në rektorat ka ardhur një grup studentësh të cilët kanë dorëzuar një peticion, pasi nuk kanë arritur të marrin diplomat. Bëhet fjalë për studentë të Fakultetit të Ekonomisë, janë 315 studentë të cilët nuk kanë arritur të marrin diplomat e tyre, pavarësisht se disa kanë vijuar edhe masterin, po pa pasur diplomën në dorë, pasi nuk është firmosur nga rektorati i Universitetit të Tiranës. Kjo është një çështje e cila ka zgjatur prej një viti dhe është kthyer në një shqetësim pra për studentët. Pasi duhet thënë ka qenë një ngërç midis që ndodh midis dekanit të Fakultetit të Ekonomisë dhe rektorit të Universitetit të Tiranës dhe pasojat po i vuajnë pikërisht studentët. Çështja qëndron në faktin që sipas procedurës, sipas rregullave do duhet që studentët të pajisen me një numër matrikullimi ku listën e dërgon fakulteti, pra në këtë rast Fakulteti Ekonomikut në rektoratin e Universitetit të Tiranës dhe më pas dërgohet në qendrën e shërbimeve arsimore. Por Fakulteti Ekonomik nuk ka vepruar në këtë mënyrë, ka dërguar direkt listën tek QSHA-ja dhe aty studentët janë pajisur me numrin e matrikullimit. Por një veprim i tillë nuk njihet nga rektori Myllyrkoni i Universitetit të Tiranës, ndaj dhe nuk ka firmosur diplomat e studentëve. Sipas deklaratës që dhanë studentët pak momente më parë, vetëm 19 studente kanë marrë diplomën dhe kërkojnë sqarime pse po bëhet një diferencim i tillë. Ndërkohë për sa i përket peticionit që dërguan në rektorat, ai është i firmosur nga 115 student, por pas nuk janë pak dorëse. 115 student të cilët të kërkojnë pra të drejtën e tyre dhe ne jemi në kuadrë të një lloj procedure që s'është as pak normale sepse është një hall i shtuar që shkon pikërisht në një situatë jo fort mirë. Ne lam pas një tërmet i cili di se çfarë pasoi arsolli për të shoqëruar më pas edhe me Covid që padyshim pati edhe ai pra probleme dhe pasoja dhe tani një çështje procedurale rëndon pikërisht te këta studentë të cilët do duhet që janë ardhur me vendit pa diskutim, por që do duhet të veprojnë edhe në këtë mënyrë për të pajisur me atë që i takon. Është totalisht e drejtë. Unë nuk e di se çfarë ka shkaktuar një gjë të tillë, a mund të shkojmë më tej për ta kuptuar se çfarë procedure është kjo ose kush mund mbaj përgjegjësi? Atë janë pikërisht konfliktet që ndodhin midis dekanit të Fakultetit të Ekonomikut dhe rektorit të Universitetit të Tiranës dhe duket se pasojat po i vuajnë pikërisht studentët për shkak të konflikteve që kanë dy titullarët. Do thua është një konflikt siç e përmenda që apo kjo çështje po vijon që për një viti dhe studentët nuk po marrin zgjidhje, ndaj edhe sot ata dërguan një peticion, por siç e përmenda edhe pak më parë, sapo dolën dhe dhanë deklaratën e tyre studentët, një përfaqësues nga rektorati ka dalë, ishte drejtori i kurrikulave, i cili pati një bisedim edhe mes kamerave, mes studentëve dhe duke i sqaruar ata dhe janë futur për ta vijuar mbledhjen brenda rektoratit. Do të shohim se çfarë mendimi apo çfarë kanë diskutuar ato pasi të mbaroi pikërisht kjo mbledhje dhe çfarë do të thonë studentët vet, si do të shprehen ata për këtë situatë, e cila sigurisht është shqetësuese pasi ndikon në shumë prej tyre edhe për të gjetur një vend pune, edhe për të vijuar normalisht të jetën studentore, pasi disa prej tyre pra vijojnë edhe pjesën e dytë të studimeve që është masteri. E kuptoj. Mirë, presim dhe mësojmë diçka më shumë dorës për atë se çfarë do të prodhojë, se ndoshta edhe ky peticion mund ta zgjidhë këtë lloj padrejtësie apo këtë lloj konflikti. Përpara se zhvendosem pak tek çështja tjetër e Covid, ndjekim pak të intervistat që ke realizuar se dhe ato na sjellin një zë dhe arrim kuptojmë më së miri problematikën. Atëherë, nëse doni, jeni të gjithë siç jemi, të futemi te salla e Senatit. Ju vë në dispozicion. Ju vë, jo, po kemi distanca, kemi okay. Hapësirat nevojshme. A dëshironi ta bëni këtë gjë apo jo? Përndryshe pastaj mos përndryshe mos i keq informoni mediat, sepse kanë ardhur këtu gjithë këto media. Hajde të merrni një, hajde të merrni një gjë. Ne do presim këtu kemi durimin, ja futuni brenda edhe. Shumë mirë keni bërë. Që çdo arsye që ne kemi, e kemi bërë në peticioni me 150 firma. Aman, një student për ju që ka ardhur ka marrë informacion në këtë institucion, ju kam thënë gjithmonë, kur vini mos hajdeni vetëm, hajdeni të shoqëruar me media. Kam 6 muaj që ua them. Po një pyetje lutem. Po. Këtë qenë që të QSHA-ja do me thonë, rezulton që ne jemi të regjistruar. Ndërsa rektorati kërkon QSHA-s që të marrë numrat e matrikullimit. Ndërkohë që për kartat e studentit ju keni sjellë numrat matrikullimit. Jo ne. I ka sjellë Ministri i Arsimit. I ka sjellë Ministri i Arsimit. Jo Ministri i Arsimit, nuk ka asnjë shkretë Ministri i Arsimit. Ky është shqetësimi ndërkohë.
Marash, çfarë lat tani? Çfarë zhvillimi pati aty brenda? Atëherë, ne diskutuam me drejtorin e kurrikulës pranë Universitetit Tiranës, i paraqitëm problemin që kanë studentët, pra studentët kanë një kërkesë të vetme. Kërkojnë që brenda një afati 10 ditor, pasi ka kaluar më shumë se një vit që janë pajisur me diplomat, pajisen me diploma. Drejtori i kurrikulës na shpjegoi gjithë korrespondenca që ka pasur me dekanin dhe me ministrin, të cilat ne jemi në dieni të këtyre kurrikulave, të këtyre korrespondencave, por në çdo rast nuk kemi pasur një zgjidhje. Ajo që ne kërkojmë në mënyrë të përsëritur, ja kërkojmë rektoratit, ja kërkojmë drejtorit dhe ja kërkojmë çdo individi që është përgjegjës për këtë çështje, është ta vënë në dispozicion dokumentacionin. Çfarë bëhet aty brenda? Do ta shpjegoj. Ky është diskutimi që patëm ne brenda. Ata pretendimin tuaj që jeni viktima të luftës mes dy institucioneve, ku po çalon tani çështja? Patjetër, patjetër. Kjo çështja çalon këtu, pra në vitin 2017, pasi studentët janë regjistruar në Fakultetin e Ekonomisë. Fakulteti i Ekonomisë duhet i përcjellte listën Universitetit të Tiranës rektoratit. Fakulteti i Ekonomisë nuk ja ka përcjell listën rektoratit të Universitetit të Tiranës, por ja ka përcjell Qendrës së Shërbimeve Arsimore. Kjo është në shkelje të udhëzimit numër 15 të Ministrit të Arsimit. Megjithatë, Qendra e Shërbimeve Arsimore ja ka vënë në dispozicion në mars të 2018-s listën e studentëve me numër matrikullimi rektoratit të Universitetit të Tiranës. Rektorati i Universitetit të Tiranës ka njohur këtë listë sepse ka kthyer përgjigje dhe ka bërë plotësime të kësaj liste. Pra sot studentët kanë numër matrikullimi, kanë nota, diplomat janë dërguar paraprakisht nga ana e Fakultetit të Ekonomisë dhe nga komunikimi me drejtorin dje janë kthyer sërish diplomat mbrapsht. Sepse sipas rektoratit ka një pretendim që duhet ndjekur një procedurë tjetër. Në çdo rast, pavarësisht po themi konflikteve që ka rektorati, dekanati dhe çdo institucion tjetër, zgjidhja është shumë e thjeshtë. Këta student janë të pajisur me numër matrikullimi. Këta student kërkojnë sot të pajisen me diplomat përkatëse, të cilat i kanë fituar me mund dhe shumë sakrifica të prindërve tyre. Ka student këtu, por edhe atje që kanë kredi, kanë borxhe dhe sot nuk kërkojnë asgjë tjetër përveç se të marrin diplomat e tyre. Zoti Zhapaj, çfarë do bëni? Premoni diplomat apo të mbeni letra? Ne ne kemi bër një kërkesë të ndëruar falni. Ne kemi bër një kërkesë për ta. Kërkesa është këtu. Çdo institucion në kodin procedurë administrative sa i kërkesat studentëve dhe zgjidhja e vetme dhe përgjigjja e vetme që studentët presin përpara se t'i drejtohen gjykatës është të pajisen me diplomat e fituara gjatë vitit akademik 2017-2019. Tani, në këtë moment, ku po shkon zoti Zhaba? Ku po shkon zoti Zhaba? Zoti Zhaba është këtu dhe mund të përgjigjet vetë. Po, më e pak të dhem udhëzimin. Atëre, keni 10 ditë kohë ju kanë studentët. Atëre, edhe 5 letë nuk është asnjë problem sepse çështja ka zgjidhje. Nëse duhet, nëse ka zgjidhje. Atëherë, nëse doni të dini se si se ku është shkelja dhe si mund të rregullohet, unë ju a them, nëse tani do bëjmë deklarata që studentët kanë të drejtë, studentët janë të drejtë në Zotit dhe duhet të kenë dokumentin e tyre legjitim. Pra, avokati tha, kanë sjell karton diplomash. Dhe unë ju them, kanë sjell karton, sepse kartoni i diplomës ka kritere dhe formë ligjore në mënyrën se si del. Kuto se do procedoj tani, të jemi më konkret dhe më praktik, tani ku po vemi? Ku do vemi? Tani, zgjidhja, atëre, unë po i dorëzoj avokatit të studentëve një kërkesë, një shkresë zyrtare që i kemi drejtuar Ministres së Arsimit dhe Sporteve, Rinis dhe Sporteve, e cila është hartuese e udhëzimit. Pra ne duhet të dim të gjithë se marrëdhënien midis universitetit edhe studentëve nuk e rregullon vetë universiteti, nuk e rregullojnë vetë studentët, por e rregullon ky udhëzimi këtu që sapo ju thash. Sa e zgjidh problemin kjo gjë? Keni atë. Do vazhdoni pra komunikimi shkretësor. Në qoftë se studenti, atëre, në udhëzimin 15 që përmendi avokati, në kreun 6, pika 1 thotë institucionet e arsimit të lartë i dërgojnë listën përfundimtare të regjistruara me të dhënat për pajisje me matrikullim në Qesha. Dhe kjo është preambull, pra po nuk u krye kjo, të tjerat janë kot. Në qoftë se ti më bie kartona që nuk e di ku i printon dhe si i printon, atëherë nuk është se rektori duhet ulet dhe të firmosë çdo karton. Përgjegjësia është e Qendrës së Shërbimeve Arsimore në varësi të Ministrisë së Arsimit dhe e Fakultetit të Ekonomik që komunikojnë në mënyrë jo zyrtare. Atëherë, këtë kemi ndjekur të gjitha hallkat institucionale. Ky problem, këtë pyetje kemi ne vetë.
Po pra po ti mund t'ja thoni avokatit, si do zgjidhet? Brenda 10 ditëve merr përgjigje. Pozitive apo negative? Këta duan diplomën kartonit. Tani na dërgove lart të kryenin disa veprime dhe unë dërgoj detyrimin. Okej, detyrimi lart. Dakor. Atëherë. Po i dorëzoj. Po i dorëzoj studentëve dhe avokat. Zgjidhja është në këtë shkresë, në paragrafin e fundit. Ministra e Arsimit e ka zgjidhjen në dorë. Kjo është zgjidhja për ministrin e Arsimit në dorë. E dyta. I është drejtuar edhe kryeministrit, ja le të dyja shkresat avokatit, ti mari, ka dy zgjidhje të mundshme aty brenda. Në rast se sot dekani i Fakultetit Ekonomik dërgon listat e këtyre studentëve këtu në këtë institucion, zgjidhja do të jetë më e njëhershme sepse ne në mënyrë trufeshme do të veprojmë. Listat duhen sepse ne atëherë më detyruan studentët të nxjerrin një dokument që nuk duhet ta nxjerrja, por po ua them. Atëherë, shikojni këtu. Po ju dërgojmë thot 137 kartona. Ndërkohë, tek lista bashkëngjitur me emërtimet e studentëve janë 126 studentë. 11 kartona këtu nuk janë në listë. Pra ne nuk e dim kur janë regjistruar, si janë regjistruar dhe si janë pajisur me numrat e kullit. Si? Pa i kujt është? I fakultetit. Dhe për këtë, normalisht që këto janë çështje që po merret prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë, sepse është ashtu, sepse nuk mund të lëshojmë diploma që kanë mungesë të sigurisë juridike. Pra nuk mund të lëshojmë diploma që në regjistrat bazë këtu nuk ekzistojnë emrat e studentëve dhe studentit ketë kartonin kot në dorë. Dakor? Mund të thoni shkurtimisht, atëherë, edhe këtë shkresë po ja dorëzoi avokati. 315 student. Tani, tjetër gjë. Ministria e Arsimit, tjetër. Në institucion dje i kemi nisur me argumentimet, për kase i kemi nisur mbrapsh kartonët e dërguar, sepse nuk janë karton diplomash që ofron universitetit. Fakt, lutem. Ja ku e ke dalë. Drejtor, pse është bërë vetëm dje se listat ju janë dërguar në janar? Sepse ne kemi pritur reagim, sepse ne kemi dërguar 27 shkresa. Pra kemi pritur 6 muaj. Kemi pritur sepse ne presim reagimin e shkresave, se ne të dërgojmë kërkesë dhe ti duhet të kesh përgjigje. Në rast se ti vënon përgjigjen, atëherë un hapin e fundit që bëj. Nga fakulteti i ekonomisë dhe të shprehet edhe Ministria e Arsimit. Ndërkohë, për sa i përket studentëve, studentët kanë dërguar një shkresë zyrtare nga përfaqësuesi i tyre në Senat, ja ku është, dhe me rezultoka se studentët nuk e kanë këtë përgjigje, po ja ofroj përgjigjen, ja ku e keni, të detajuar se çfarë duhet bëjnë studentët për të pasur diplomën. Jeni të sqaruar ju zoti Marasho? Ne kemi atë udhëzimin, më falni. E kemi, nderuar, i kemi udhëzimet sepse janë publike. Ju lutem mund të sqaroni të cilat janë hapur që të lëvizuara. Nëse këto pika nuk janë shkelur, atëherë hajdeni prapë se unë mbaj përgjegjësi për këtë gjë. Do ja sqarojmë. Ajo që qëndron tani thëmra e Akilit. Po thëmra e Akilit qëndron këtu. Rektorati i Universitetit Tiranës i kërkon QSHA-s që të përsërisë procedurën. Pra, Fakulteti i Ekonomisë të sjellë listën e studentëve, Universiteti i Tiranës t'ia dërgojë QSHA-s dhe QSHA të kthejë numrin e matrikullimit. Po kjo është, më fal, është shumë e rëndësishme, të lutem. Është shumë e rëndësishme kjo që ke thënë, të lutem, të ruajmë kodin etikës. Është shumë e rëndësishme ky moment këtu dhe ju kërkoj ndjes, sepse numrat e matrikullimit nga QSHA-ja janë dhënë tashmë. QSHA-ja na ka kthyer një përgjigje dhe thot, në çdo moment që Universiteti i Tiranës më kërkon informacion, unë do të them që numrat e matrikullimit janë dhënë. Do të dim një gjë tjetër. Si përfundim avokat, të dyja, Rektorati i Universitetit të Tiranës dhe Fakulteti i Ekonomisë, të cilët e kanë dorë. Ne u zgjidhim me këtë takim? Nuk u zgjidh gjë, sepse dje, pra pasi ne kemi ngritur zërin, dje Rektorati i Universitetit të Tiranës ja ka çuar Fakultetit të Ekonomisë. Ka pritur 6 muaj për t'i përcjellë një shkresë e cila ka merr jo më shumë se 10 ditë. Ma fati që ju keni lënë institucioneve, të lutem? Ne kemi lënë 10 ditë, po në rast të kundërt, të gjitha këto dokumente dhe gjitha dokumentet e tjera do i shkojnë gjykatës dhe prokurorisë për të marrë në përgjegjësi ligjore Fakultetin e Ekonomisë dhe Rektoratin e Universitetit të Tiranës, sepse askush nuk mund të tallet me të ardhmen e studentëve pavarësisht se çfarë shkruhet në shkresa në korrespondenca. Nuk mund të përsëritet prapë procedura që duhet ishte ndjekur në vitin 2017, sepse udhëzimi që kemi këtu ka ndryshuar po në gusht të 2017-s dhe thuhet që nëse listat na vijnë me vonesë, nuk pranohet regjistrimi, por do kërkojmë ç'regjistrimin. Pra studentët rrezikojnë nëse kjo procedurë përsëritet, kështu që e vetmja zgjidhje mbetet që Fakulteti i Ekonomisë të dërkojë diplomat pranë Universitetit të Tiranës në përputhje me nenin 91 nenin 34 statutit të Universitetit të Tiranës, rektori duhet të nënshkruaj diplomat. Nënshkrimi diploma është detyrim ligjor, nuk është dëshirë askujt. Atëherë takohemi në hapin tuaj të radhës se patjetër media do ta lidhë. Patjetër. Po zoti. Atëherë për kundër argument. Tani avokati bëri disa deklarime që nuk u përkasin studentëve në gjykimin tim.
sepse avokati nuk mund të japë mendimin e tij subjektiv. Pak tek Eliza, ta mbylli Eliza. Ja, nuk mund të interpretoj. Atëherë më fal, ja. Ta mbylli Eliza dhe pastaj kthehem me Dorisin, bëhet ngarkuar për zbatim të udhëzimit, jo për interpretim. Qendra shërbimi arsimore për të dalë nga situata mund të bëjë 100 makinacione dhe shkresa të bukura. Faktikisht studentët nuk morën një zgjidhje të qartë apo një zgjidhje të menjëhershme. Sërish studentët kanë një afat kohor prej 10 ditësh, në të kundërt ata do t'i drejtohen gjykatës. Ishte drejtori i kurrikulave i cili pati një takim me studentët, Alban Xhapaj, i cili doli me dy zgjidhje që ja propozoi studentëve, por vetëm një u bë e njohur për mediat. Njëra prej tyre ishte që tashmë Fakulteti i Ekonomikut t'i dërgojë sërish listat në Universitetin e Tiranës pranë në rektorat, dhe më pas të listat të dërgohen nga rektorati tek QSHA-ja, vetëm kjo do të jetë një zgjidhje. Po ashtu një zgjidhje tjetër do të jetë edhe dërgimi i shkresës tek Ministria e Arsimit. Tashmë studentët janë në pritje të hafatit 10 kohor që kanë 10 kohor pra të 10 ditëve që kanë lënë për të marrë një përgjigje. Në të kundër, siç e përmenda më parë, do t'i drejtohen gjykatës. Ka qenë një çështje e komplikuar që ka zgjatur pra ditën e sotme, po jo vetëm, kanë një vit që studentët nuk marrin zgjidhje dhe kjo i ka ndikuar si për studimet që duan të vazhdojnë jashtë, si në studimet brenda vendit apo për të gjetur edhe një vend pune. Pra, një zgjidhje të menjëhershme studentët sërish nuk e morën dhe sërish kjo çështje do të vijojë të zvaritet, të paktën deri te ky hafati që është dhëm 10 ditë kohë. Do të shojmë më pas se çfarë hapash do të ndërmarrin studentët, apo nëse gjatë kësaj kohe do të ketë disa veprime nga ana rektoratit apo nga ana e Fakultetit të Ekonomisë. Por studentët tashmë ja kanë lënë përgjegjësi si Fakultetit të Ekonomisë, rektoratit dhe Ministrisë së Arsimit.